Me mësështat janë marrë në drëgabirë të Malishedhes, përfaqësues të shtabit përgjithshëm të ushtrisë lindarë të Kosovës, ka të nërë një takim të rëndësishëm të nivellit të lartë me të deleguarin Amerikan ambasadorin Hill dhe zotin Petrit, i deleguar spacial i bashkisë Europiane për Kosovën. Ky takim u vlerësua si ka dëshmëri ushtrisë lindarë të Kosovës për angazhimin drejt zgjidhjes politike të çështjes së Kosovës. Zoti Jakub Krasniqi, zëvendës dhe përfaqësues politik i shtabit përgjithshëm të ushtrisë lindarë të Kosovës, i ka deklaruar Agjensisë së Lajmeve të Kosova Press se ky takim mund të konsiderohet ndër më të frytshmit të këtij niveli. Sisaj, temë kyçe e tyre bisedimeve ishte që subjektet politike dhe subjekti ushtarak në Kosovë të flasin me një gjuhë si dhe mundësi të një zgjidhje të përkohshme të statusit të Kosovës. Qëndrimi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë lindarë të Kosovës, edhe sa ai shpreh kalishmërinë të flasë me gjithë ata të cilët janë në qendër të luftojnë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, ndërsa për zgjidhjen e përkohshme të statusit politik të Kosovës janë përsëritur qëndrime tashmë të njohura për opinionin për pavarësinë e Kosovës si zgjidhje e vetme e mundshme. Serbia është ajo e cila përmes urnëve të parresura kundër fshatrave shqiptare dhe masakrimit të popullsisë civile ka prishur dhe vazhdon të prishë ampushimin, duke shkelur kështu vendimin e grupit kontaktit dhe rezolutat e Këshillit të Sigurimit të Organizatës Kombe Bashkuara, si dhe marrëveshjen Holbrook-Milošević, dhe në këtë mënyrë zgjon gjasat për zgjidhjen politike të çështjes së Kosovës.